Momentin që u futa në zyrat e SPAK-ut u ndjeva pak keq, sepse kisha një arrogancë shumë të madhe nga personi që ishte aty protokollar, nuk e di se kam idenë security. Mm-hmm. Që kishte një komunikim shumë të vrashtë, suajse sikur kisha shkuar tek akshi për të denoncuar akshin. Edhe sa po hava dhem, sa po qa do të... Sa është përshëndetje si galoni. Sa për që keni arë? Sa është kam arë të bëj një kalzim. Epo nuk bëjmë këtu kalzimet. Po mi e sa është jam konsultuar i sa është me jurist. Kush Luizm sa? I sa është jo është emision tjetër aji. Jo, realisht, ta them fjallë për fjallë që farë ndodhi. Edhe më pas ta shikota se së është shaka këtu i sa është. Tani unë nuk kam artë kalzoj ty, sa që e ka që i agjituar, i thash. Kështu që mësuaj se si janë proceduar, edhe unë do i ndjek gjitha proceduar. Besoj ti për këtë punë je, i thash, të më ndihmosh mu se si janë proceduar. Për i tha do pyes unë, sa edhe më mori kartën e identitetit, bëri disa regjistrime, shkoj pyti dhe më thiri dhe më tha, çfarë ke dokumenta, du t'i qosh me post. Dhe ky ishte, do më thonë, realisht më lanë një shije të keqe se prisja një kulturë tjetër, një komunikim tjetër në SPAK, duke qenë se është investim i aliatit tonë Amerikës.